klienti i këtij episodi është Danieli, prej shumë vitesh ai ka jetuar dhe punuar në Greqi. Së fundmi ai ka vendosur të kthehet në Shqipëri dhe është në kërkim të një apartamenti 3+1. Klara do t'i prezantojë atij një apartament tek liçeni that, ndërsa Besi një alternativë në zonën e Kodrës së Diellit. Cila do të jetë zgjedhja e Danielit? Zbulojeni në këtë episod të programit Në shtëpi të re. Përshëndetje. Një shprehje e njohur thotë se shtëpia është vendi ku rritesh duke dëshiruar të largohesh dhe plakesh duke dëshiruar të kthehesh. Ose e përshtatur në një thënie 100% shqiptare, guri i rënd peshon në vend të vet. I them këtë shprehje pasi kanë lidhje edhe me klientin e këtij episodi, por edhe me shumë shqiptar të tjerë. Përpara se të shohim dy apartamentet, dua që si fillim t'ju prezantoj me Danielin. Daniel, ti ke jetuar shumë vite e shtetit, më saktësisht në Greqi. Po, dhe si të duket zhvillimi dhe ndryshimi i Tiranës? Po, Tirana ka përparuar shumë. Është një nga qytetet më preferuar për shqiptarët, si nga ekonomia, si nga zhvillimi, si nga përmbajtja e jetesës. Për çdo gjë, Për pinë e fëmijëve mbi gjithë. Është vërtet. Tani, ti ke jetuar diku 15 vite në Greqi apo jo? Po, pavarësisht 15 vite. Dhe këto që sapo thënë, në fakt janë edhe arsyet sepse ke vendosur që të rikthesh apo jo? Sigurisht, po. Tani unë për momentin, mas jam këtu nga Greqia, për momentin jetoj këtu afër qendrës, aktualisht e Pazar i Ri. Okej. Po rri me qira. Mas ka shkosh me këllë bisedu me dhe në zonjën time për me vendosur me bëj një shtëpi. E drejtë. Me bëj një shtëpi. Meqense juve tashmë keni vendosur që të riktheni dhe që të qëndroni në Shqipëri, ku ka më mirë se të blesh një shtëpi në Tiranë apo jo? Sigurisht ajo. Zona që i aktualisht me qira është shumë e mirë, por kërkesa jote konsiston edhe për zonat pse jo periferike dhe më të qeta apo jo? Sigurisht, më të qeta, sigurisht. Unë uroj që ti ta gjesh shtëpinë tënde ideale. Të dy agentët imobiliarë kanë gjetur dy prona që janë në zonat e qeta ashtu siç po i kërkon ti. Pronat janë goxha bukura, të investuara, të arreduara mirë, kështu që ka ardhur momenti që çojmë dhe apartamentet. Vazhdo. Dhe Klara, flasim pak? Po, pa tjetër. Atëherë, çfarë kemi përzgjedhur për Danielin? Atëherë jeni për Danielin, kam përzgjedhur një apartament 3+1+2, ke Kodra e Diellit. Klara, ndërsa unë kam përzgjedhur një apartament 3+1+2 në zonën e liçenit të that me pamje nga liçeni. Okej, okay, pra jam e sigurt që do bëni më të mirën për klientin, por të doja të ndalesh e pak dhe të rikujtoja për karrierën dhe rritjen profesionale të agentit imobiliar në fushën e real estate. Si shëmbull konkret suksesi, kemi brokerin e zyrës tonë Leonard Nu, ku në një më pak si një ditë gjysmë kemi shëndruar në renditje dhe fituar disa çmimeve. Kështu që jemi gjithmonë gati për sfidat e radhës. Vazhdo, suksese! Më radhë është këj punë, Jona? Zona e
e liçenit të thatë ka marrë shumë zhvillim dhe ka filluar të preferohet në mas gjatë viteve të fundit. Kjo ka të bëjë me një sër faktorësh, si për shembull me afërsinë me parkun e liçenit të Tiranës, por edhe me zonat më të frekuentuara si për shembull me Ish-Bllokun. Të tjerë faktorë janë padyshim qetësia dhe ajri i pastër. Daniel Jegun, mbritëm edhe tek alternativa numër 1 që Klara ka vendosur të prezantoj. Dhe pyetja ime për ty, Klara, në fakt është se pikërisht zona e liçenit thatë, meqense kur themi zona periferike, kemi shumë alternativa. Atëherë Luan, unë në fakt kam qenë në më dyshje në lidhje me alternativën që do i prezantoja Danielit, po duke qenë se ai ka një nga karakteristikat kryesore për përzgjedhjen e shtëpisë, ka pasur sigurinë dhe qetësinë. Mendova që zona e liçenit të ta do të ishte ideale. Ti përmbush gjitha kërkesat apo jo Daniel, si mendon? Sigurisht, sigurisht. Pra hyn te kërkesat e tua apo jo? Jo, te kërkesat e mia po. Okej, okay, në fakt dita është e bukur, ajri ndjehet që është i pastër, gjelbërimi afër liçenit, kështu që nëse të pëlqen dhe apartamenti mund të jetë një alternativë shumë e mirë apo jo? Patjetër, patjetër. Okay. Është perfekte. Okej, okay. Jitemi lart çojmë apartamentin. Mirë se erdhët atëherë. Daniel, ky është apartamenti për cilën kemi folur bashkë. Cili është impakti i parë që t'i jep apartamenti? Sa hyra brenda ishte diçka perfekte, çdo gjë në vendin e vet, investimi i jashtëzakonshëm. Në fakt impakti i parë është fikse siç e thot Danieli, këtu duket çdo gjë perfekte. A është i banuar më parë ky apartament? Tani apartamenti nuk është banuar më përpara. Çdo gjë është e re, duke nisur që tek hidrauliket, elektriket që janë bërë në apartament. Dhe siç mund të shikohet, dhëmbi zotrimi ngjyrave është neutrale, gjë që e bën apartamentin në të falë dhe një lloj qetësie. E vërtetë. Atëherë sipërfaqja e shtëpisë sa metër katror është? Atëherë apartamenti ka një sipërfaqe totale 134 metër katror. Siç mund ta shikosh edhe organizimi, kemi sallonin, tre dhomat e gjumit, dy tualete dhe tre balkona. Tre balkona. Po. Në lidhje me çështjen estetike, si të duket, a qëndron tek shijet e tua? Sigurisht, është diçka që unë kam kërkuar prej kohësh. Edhe cilësia është çdo gjë. Është e dukshme apo? Është dukshme, po. Okej. Në fakt pikërisht edhe unë këtu duhet të ndalesh aq që në fillim të prezantimit të apartamentit sepse cilësia e çdo mobilje në apartament është e viteve të fundit dhe një cilësie më të lartë. Duke përmendur pjesën e parketit apo dhe pjesën e elektrikeve dhe hidraulikeve. Dhe parketi duket se është drumastiv, është, jo po, laminat apo po, jo. Po, drumastiv. Është dukshme dallohet që në çerin, pra që në ujrat e drurit origjinal. Në vërtetë. Kuptohet, është cilësi tjetër nga laminati, as nuk diskutohet. Në lidhje me çështjen estetike, ka goxha shije mund të them si apartament, është preferuar që të jetë neutral, por që të mos të jetë për të evituar pjesën që mos të jetë ambient i ftohtë. Është përdorur masivisht edhe në vendet e duhura elementi i drurit dhe raporti dhe balanca është goxha e këndshme dhe e detajuar, por edhe e dizenjuar mirë, do të thoj unë. Sepse shohim që është kombinimi shumë i mirë midis materialit të bardhë, që mund të jetë mermeri, apo edhe kanatat e kuzhinës, edhe tek pjesa e mbajtjes së televizorit. Pra, raporti dhe loja që është bërë nga arkitektit midis materialit drurit dhe elementit të bardhë, domethënë është në raportet e duhura dhe në elementet apo në sipërfaqet e duhura. Madje edhe stili është këndshëm, stili është izotron, stili modern. Por ashtu si që kemi parë dhe në rastet e tjera, që mund të qëndroj këndshëm dhe ky stili country i kuzhinës, apo jo? Po, e vërtet. Në fakt, po ta vëm re dhe mbizotrimi i ngjyrave nuk është se janë përdorur shumë ngjyra, por janë përdorur pak ngjyra që kombinojnë me njëra tjetra. E drejt. Mirë, pastaj kuptohet, me qenë se shpia është e sapo arretuar, e sapo përfunduar, ka lënë edhe gjëra që mund të ti personalizoj pronarja shumë i apartamentit. Ka disa gjëra që janë preferenciale në lidhje me çdo klient, prandaj është bërë dhe kjo zgjedhje. Daniel, nëse do të zgjidhë këtë apartament, si mendon,
Qa stili pikturash do vendosje këtu? Se shof që kjo faqe murit griq është e këndshme. Është lënë do me thonë fix për të përdorur ato fyrjet apo kontrastet që zakonisht përdorin apartamente. Unë jam si tip klasik. Do i duaj në fakt pak stil klasik shtëpis, duke qënë se mizotron pak pjesa e modernes. Do i duaj pak mendoj. Po në lidhje me orientimet e apartamente? Në fakt mund të dalim të, po, të shikojmë dhe pjesën e... O, që ka dhe me pamin nga liqeni? Po, në fakt është ideale mbrëmjeve ku mund t'ish dhe një gotë verë dhe mund t'shiosh pamin e liqenit. Pamin që ka me vullushme, ku në bizotron qëtësia, natyra, paka shumë, gjë që unë është me preferuarimi kjo gjemi vjenë. Në fakt, kur folëm dhe bashkë për pjesën e përzjedhjes apartamentit, më thej që e kështë shumë të rëndësishme dhe pjesën e pamjes. Pra me mendova që do ishte ideale. Kjo është dhoma e një prej fëmijëve, nuk e di si të duket. Po, dhoma duket shumë e thjesht, preferojme radimin që ka të apelojmë në vajzës time këtë. Po, tash kush dhe mobilimi është shumë i thjesht, mund të bëhen dhe ndërhyrje në dhomë, duke qënë se ka dhe një pjesë në balkon, mund të shijohet edhe pamja dhe nga kjo anë e dhomës. Po. Besoj që vajzës do i pëlqej. Sigurisht, sigurisht. Okej, okay, kalim tek dhoma dytë atëherë. Po. Kjo është dhoma e çiftit, në fakt siç mund të shikohet, kemi një ndryshim natyral. Tek pjesa e mobilimit kemi një shfrytëzim maksimal të gjitha hapësirave. Gjithashtu mund të themi që i ngjan dhe një suite, apo jo? Po, më pëlqen ambienti që ka i bollshëm, duke si një suite hoteli me banjo vete. Edhe pjesa e ngjyrave, në fakt është goxha këndshëm, kuptohet shpesh herë shohim që tek dhomat e gjumit të përdoren ngjyrat pastel. Për një qetësi, për një relaks, edhe ambienti më i dur për të përdorur janë pikërisht dhomat e gjumit, edhe në këtë rast bëhet fjalë për të njëjtën logjik. Pra kjo roza e lehtë, pastel, e gjelbra e shtrojes së krevatit, pra e bën një ambient duke gjithmonë sa më i ngrohtë edhe sa më familjar apo jo. Po, patjetër, të jep një ndjesi qetësie, në fakt, sepse në fund të ditës ashtu duhet. Patjetër. Edhe në këtë rast, pa çka se i gjithë mobilimi është deri në detaje, pjesa e aksesorëve, e panoramave apo e pikturave apo e ndonjë aksesori tjetër që mund të qëndrojë komodinat, është lënë për pronarin e ardhshëm, që nëse do jetë Danieli, do ketë punë vetëm me pjesën estetike, se pjesa tjetër këtu është e përfshirë apo jo, është mobilimi është i përfshirë. Mobilimi në fakt ofrohet, është i përfshirë në çmim. Okej. Okay. Atëherë Daniel, mund të shohësh tualetin dhe pastaj kalojmë tek dhoma e tretë. Sigurisht. Kemi pjesën e dritares. Gjë që në apartamentet e ndërtimeve të fundit mungon. Është një plus që ose një vlerë shtuar në lidhje me apartamentin. Po, patjetër, kjo është diçka pozitive për tualetin, ku ka dritare. Po, të ftoj në fakt tek tualeti tjetër. Po. Të ftoj tani Daniel te dhoma tjetër. Duke qenë se vajzës ja gjetëm dhomën, tani besoj si të duket edhe dhoma e djalit. Po, më pëlqen. Edhe are dimë pas ata më, pas edhe i balkon vogël në sa shof, edhe sistemi i ngrohjes është. Po, tani për sa i përket pjesës së sistemit të ngrohjes, patjetër që në këtë apartament i cili ka një investim goxha të shtuar, asgjë diskutohet pjesa e kondicionimit. Daniel, kjo ishte dhe alternativa numër 1 që Klara kishte zgjedhur për ty, plot 134 metra katror. Shumë pra, sakt. Një shtëpi, siç e pam, e konsiderueshme në sipërfaqe, me një organizim ku kishte dhe privatësinë e vet për dhomat e gjumit, pra tham që ka 3 balkone dhe 2 tualete. Cilat janë përshtypjet e tua finale? Po, shtëpia që nga e darë duar tamam, çdo gjë investuar është ja ka vjetur investimi. Mëse konsiderueshme për kërkesat e mia më fjalë. Edhe zonën e vetë diskutuam që në fillim që hyn tek zonat e tua. Te zonat e mia. Të preferuara. Preferuara.
Besoj që të përshtatet dhe për familjarë, duke qenë se kishe shumë të rëndësishme që çdo fëmijë kishte një dhomë. Po, pikërisht ajo është ajo gjë që unë kërkoja më tepër. Përshtatja e çdo njeriu të familjes në vendin e vet, në fëmijët e vet. Tani, Klara, ajo më e rëndësishme është dhe pjesa e çmimit. E vërtet, shumë e drejtë në fakt. Do ndalesha fillimisht te një përmbledhje e shkurtër në lidhje me përshkrimin që të bëra mbi apartamentin. Duke qenë se apartamenti ka një sipërfaqe goxha të konsiderueshme dhe kemi një shfrytëzim total të gjithë hapësirave, duke qenë se kemi edhe një zonë e cila është me perspektivë, siç e tha dhe Luani në fillim, apartamenti kushton 275.000 euro. Okej, okay, kuptohet, çdo gjë është në konfort të raportit të zonës së si çmim, apo jo? Si gjithmonë. Mirë, kjo ishte alternativa numër 1 dhe pastaj kuptohet, mbase do ketë edhe vizita të dyta, do koordinohesh me agjentët. Por gjithsesi këtu çdo gjë u prezantuan në mënyrë mjaft profesionale nga Klara që e komplimentoj në fakt. Faleminderit shumë Luan. Okej, kështu që mund dalim atëherë. Diona, përshëndetje. Përshëndetje Luan. Mirëserdhe në Tirana Home Store. Mirëse u gjeta. Atëherë jemi në sezonin pranveror dhe përveç risive apo trendeve, se që kam përshtypjen që ka edhe disa oferta, apo jo? Asë mos e vërë në dyshim, Luan. E nisi me ofertën e parë. Ky është këndi Madrid, i pajisur me pambuk waterproof, gjithashtu dhe lëkur ekologjike. Ka dhe këmbët metalike të zeza. Këndi vjen me 25% ullje dhe është i disponueshëm në 4 ngjyra. Një super çmim për një cilësi të tillë. Ky është këndi Darwin. Ky është i pajisur me mekanizma spostues dhe shpinor. Njëkohësisht është mikrofiber lehtësisht e pastrueshme. Ka dhe këmbë të zeza mat. Ky kënd vjen me 15% ulje. Si në çdo rast, edhe këtu bëhet fjalë për dizajn, teknologji dhe detaje. Por meqense jemi në stinën e pranverës, kam përshtypjen se kemi nevojë për më shumë ngjyra, apo jo? Sigurisht që e kemi. Adiona, ky set u bë më njëherë një nga të preferuarit e mi për modelin, më pëlqen shumë konturimi në çdo këndë të tij, por gjithashtu më pëlqen edhe ky masiviteti që bën të duket sa më i rehatshëm për shtëpi dhe mbi të gjitha ngjyrat pastel. Sepse ke ndaluar te seti Nur Luan. Ky seti pjesë e koleksionit veror 2022 me një dinamik ngjyrash dhe ka një përbërje pambuku waterproof. Jam shumë i sigurt që ky koleksion do jetë një sukses i papar dhe do të bëhet më njëherë një nga më të preferuarat për konsumatorët. Padyshim që po, sepse këtu jemi në Tirana Home Store, vendi i sigurt për lumturi të reja. Deri në këto momente, Danieli ka parë një apartament të arreduar tek Liqeni. Në pjesën e dytë, ai do të shohë një tjetër pronë në një kompleks banimi. Në fund të këtij episodi, ai do të na komunikojë zgjedhjen e tij. Qëndroni në vazhdim me programin Në shtëpi të re. Zona e Kodrës së Diellit është e kufizuar me zjatimin e komunës Parisit dhe me Liqenin e Fat. Në fillim godinat kanë qenë sporadike, por me ndërtimin e rezidencave të banimit, zona ka marrë zhvillim. Dhe kjo gjë patjetër që është reflektuar tek çmimet e apartamenteve të zonës. Daniel, jemi sërish në zonat periferike edhe për alternativën numër 2. Besi ashtu si kolegja e tij ka zgjedhur pikërisht këtë zonë, por ka një ndryshim thelbësor, sepse ndryshe nga apartamenti park, këtu jemi pjesë e një rezidence në zonën që quhet Lagja Kodra e Diellit. Ndryshe, pra është një zonë rezidence. Po, jemi në periferi të Tiranës, por që me një rezidencë të populluar dhe një nga rezidencat më të mira, pjesa e sigurimit me sistem kamerash 24 orë, roje private 24 orë. E shumë e shumë shërbime të tjera dhe përparësi që vetëm komplekset në fakt t'i ofrojnë. Besoj se edhe këtu jemi të prishmërit e tu, apo jo? Kish, po. Por që duhet parë dhe apartamentit që është edhe më rëndësishmja. Gjitemi lartë.
Atëherë Daniel Miserde, ky është apartamenti që kemi përzgjedhur për ju. Jemi në pjesën kryesore të apartamentit. Apartamenti është prej 126 metra katror, organizohet në 3 dhoma gjumi, 2 tualete dhe një dhomë garderob. Pjesa e fasadës që është 180 gradë dhe të bën kesh pamje të lirë. Ajo ta jep të perceptimin e hapësirës së madhe, sepse duket në pafundësi. Daniel, sa apartamente të tilla ke parë? Ke parë besoj? Jo. Përshtypja është, besoj? Po, është shumë e mirë. Janë të paktat alternativa që t'japin këto lloj fushpamje, clear. Patjetër. E thënë në jargon e ketë gjithë qytetin në pëllëm të dorës. Dhe kuptohet në një qytet me dëndësi apo me një popullsi kaq të madhe siç është Tirana, të jetosh apo të kesh shansin dhe luksin për apartamente të tilla, është fikse siç e thash, pra është një luks më vet apo jo? Jo pa qëllim të zgjedhur për. Në lidhje me organizimin, me sa pashun kemi vetëm një korridor linear, pa humbje në metër katror edhe që bën shpërndarjen absolutisht, bën shpërndarjen në të gjitha ambientet. Po në ndjesi të parë, si me ndonë, që ndjesi e tjetë? Vizotron qëtësia mi gjitha, në shpam e thamë si që thamë ju, është kryevepër. Mirë atërë, mund qëmë dhe ambjentet e tjera duket i investuar, por i pa përfunduar. I pa përfunduar, apartamenti është investuar, nuk është imbaruar, si që shikojmë dhe ne që ka, është një pjesë poshtë, por gjërat bazë të apartamentit janë përfunduara, si ndriçimi, hidraulike, elektrike, pjesa e kuzhinës që do ta shohim më mbrapa dhe te pjesa e ngrohjes ftohjes është një ngrohtë qendror që shpërndan në gjitha dhomat si për ngrohtë dhe për ftohje. E drejt, në fakt këto që sapo përmendi Besi janë edhe investimet më të rëndësishme dhe automatikisht më të kushtueshme në një pron. Kuptohet gjitha këto e kanë pjesën më të madhe të buxhetit kur ne arredojmë apo mobilojmë një shtëpi, ndërsa pjesa tjetër e mbetur që është vetëm mobilimi janë gjërat relativisht më të lira krahasuar me këtë investim dhe fundja fare, siç e thamë edhe te rasti tjetër, janë edhe ato gjëra që mund të bësh diferencë. Diferencë. Okej, në rregull. Këtu i bie që jemi tek zona living që me sa shoh është një open space midis dy nën ambienteve apo jo? Po, kuzhinës dhe ambientin e ndonjës. Okej, mirë. Tu një ide u krijua, mund të kalojmë këtej, çojmë ndaj kuzhinë? Patjetër, patjetër. Me drejnë lidhe me pamin 180 grad në fakt. Salone me vetrata kemi parë, por me sa shohim këtu, harku i fasadës së xhamit, vazhdojnë edhe këtë pjesë e kuzhinës. Shumë gjë veçantë, më pëlqen. Ka gjithë të fushpamje, edhe kuzhina është e arreduar tamam ashtu si që duhet, çdo gjë në vendin e vetë. Diçka që do i pëlqej shumë e zonjës time. E drejtë, kuzhinat janë edhe, le të themi, territori i zonjave shtëpisë apo jo? Po, që mbulon një pjesë të ditës, edhe kuzhina mbulon një pjesë të ditës. Qoftë dhe salloni, po dhe kuzhina është shumë i rëndësishme. Patjetër. Mirë, po duket goxha funksionale dhe shumë e madhe në sipërfaqe se kuzhinë. Për metat katror që është gjithë apartamenti, kuzhina është mjaft e mjaftueshme. E drejtë. Me sa shohim tek mobiljet aktuale që janë bërë deri tani me kuzhinën për shembull, janë tek tendencat e 2-3 viteve të fundit. Kjo ngjyramente është jashtëzakonisht shumë mod, edhe e përdorur. Është shumë e këndshme dhe mua më pëlqen fakti që është përdorur në një material MDF mat, pra jo me shkëlqim. Jo me shkëlqim. Dhe qëndron gjithashtu dhe me pjesën e drujt masiv, sepse e shoh që nuk bëhet fjalë për rimeso, por për dru masiv, dru natural. Kombinim gjyra është perfekt në këtë. Mm-hmm. Me sa po shoh, përsa i përket edhe elektroshpiakeve, janë të fjalës fundit teknologjisë. Jam kurioz shoh edhe dhomat e tjera. Besin nga ta nisim? Të e nisim nga dhoma gjumit, nga dhoma kryesore. Ok, vazhdojmë. Ok, këtu vazhdojmë në të njëjtën linjë, e sa shojmë. Kjo i bje që tjetë dhoma e qiftit, sa? Dhoma e qiftit. Mm-hmm. Që ka një tualet dhe një garderob. Dhe besoj se janë të fshehura mbas këtyre dyerve rreshkitës apo jo? Okej, okay, mund t'i shohësh tani. Dhe ku jemi të pjesa e tualetit,
Në gjendën der. Të ku pjesa e ndryqimit, të ngjyrave, pa taj se jemi të një të të një Tu jemi ke dhoma tjetër e apartamentit. Një nga dhoma të fëmijëve. Një nga dhoma të fëmijëve. Është me tjetër vinë ndryqimi, ngjyrat, me ndryqim të fshet, dekoresor. Pra një tali një investimi, vazhdojnë edhe këto. Pa. Atëre, po shoh që tavani i varur është pak si ulët, po gjithsesi është lartësi e konsiderueshme, që është tamam si lartësi për një dhomë gjumi, edhe me sa po shoh na shoqëron dielli gjithra ne, kudo që rrotullohemi. Që është gjatë profesorit. Është drejt, i bie që të ketë 3 orë ndihmë apo jo? Po të 3 orë ndihmë, lindje, perëndim dhe jug. Okej, të 3 orë, duke evituar veriun, pra 3 orë ndihmë të mos pira. Është drejt, prezant nga apartamenti. Okej, okay, kalëm dhe tek dhoma e tretë. E tretë fëmijë. Po. Okej, okay, dhoma numër 3, me sa shoh që nga përdorur edhe ngjyra e preferuar e arredimit të deri tanishëm, sepse bën edhe lidhje pa çka se shpeshherë edhe në dhoma të ndryshme mund të përdorim arredime të ndryshme, duhet gjithsesi një lidhje që të kuptohet që është një projekt edhe që të jetë sa më kompakt, domethënë i gjithë ambienti. E gjitha është punuar me arkitekt dhe është menduar me këto detaje. Drejt. Daniel, kjo ishte edhe turi i apartamentit nr. 2 që Besi ka zgjedhur për ty dhe tani jemi kurios të dim edhe atë rezumen apo atë krahasimin midis dy apartamenteve. Atëre veçantia e këtij apartamenti është edhe shesh pamje në të gjithë Tiranën. Në të gjithë Tiranën po, edhe të jepim ndjesi sikur ndodhesh vërtet të ndodhin katin e 3, por të duket sikur ndodhin katin e 15. Është drejt, ajo është. Themi jemi në kotër, është një nga objektet që është më të lartë në pjesën e rezidencës dhe në katin e 3 po me ashensor, sepse gjithë pjesa e rezidencës po thuaj se janë gjitha pa ashensor, kjo është vetëm e godinë që ka ashensor. Atëre bes, duhet të pyesë edhe pak për pjesën e çmimit. Sa kushton kjo apartament? Atëre kjo apartament kushton 300 euro. Është i vetmi apartament në të kullë që shitet. Dhe ka filloj vlera. Kuptohet për gjithë vlerat që neve folëm, për zonën, për faktin që ndodhet në një rezidencë, dihet që rezidencat kanë të gjitha shërbimet e tyre, kanë qetësin, kanë sigurin, absolutisht, komunitetin, pse jo, dhe në fakt ajo që thot Besi ka të drejtë, sepse në disa raste, ndikon kur ka ofertë të ullët. Pra në një rezidencë apo diku ku ka pak prona në shitje, detyrimisht edhe çmimi do të i konsideru shumë, apo jo? Sepse kërkesa është shumë e lartë dhe oferta është shumë e ulët. Tani Daniel, ti dy apartamentet i ke parë, të dyja pronat të përbashkëta ishin sepse ndodhen nëpër zonat e qeta, në zonat me aer pastër, me gjelbrim dhe shumë preferuara sidomos vitet e fundit. Dhe nuk të ngelit gjithë tjetër përveç se të bësh një rezume, do të diskutosh me familjarët e tu. Agentët i kanë dispozicion edhe për vizitat të dyta dhe kur ti jesh gati ti komunikosh edhe se cilin apartament ke zgjedhur. Unë uroj që Danieli konkludon diçka sepse siç e përmendëm në fillim në lidhje me profilin e tij, pas shumë vitesh është rikthyer në Shqipëri dhe ka vendosur të qëndrojë, kështu që patjetër shpresoj që ta ndihmoni në këtë pjesë. Do ta zgjidhni gjën e dur, patjetër. Okej, okay, mund dalim atë. Erdhëm në momentin e zgjedhjes edhe për këtë episod. Në pjesën e parë, Klara prezantoi një apartament me çmim 275.000 euro dhe në pjesën e dytë ndoqëm Besin i cili prezantoi një alternativë me çmim 300.000 euro. Cilën alternativë ka zgjedhur Danieli? Tani unë zgjedhjen time kam bërë
si përfundim vendosa për apartamentin që liqeni that, sepse është më kundërtuar. Më falinderit. Ndodhem në degën kryesore të FIBank Albania, këtu tek Kullat Binjake, në bulevardin kryesor të Tiranës. Kjo bank është e njohur për rritje të shpejt, inovacion dhe orientim ndaj klientit, duke ofruar produkte dhe shërbime cilësore. FIBank është partneri i misionit tonë dhe për çdo puntat që ne zhvillojmë, specialistët e kësaj banke janë të gatshëm që të ofrojnë një paketë të dedikuar shërbimesh sipas specifikave të secilit rast. Duke qenë një bank tepër dinamike, FIBank njihet gjithashtu për vendimarrje të shpejtë. Çdo kërkesë plotësohet në përputhje me rastin dhe përgjigjja vjen brenda 24 orëve. Daniel, tani ti shtëpin tënde të re e bleve dhe ta gëzofsh. Faleminderit. Si duket deri tani? Shtëpia ishte në vendin e preferuar që unë dëshiroja, vendosëm të lindëm atje ku e kishim preferuar në vendin tonë preferuar. Okej, më vjen mirë që çdo gjë u mbyll me sukses. Tani mund thuhet me plot gojë që mbas të rikthimit tënd, tashmë je stabilizuar gjithashtu edhe në kryeqytet. Se ti je nga Pogadec, apo? Nga Pogadec, po. Okej. Planet e ardhshme, a fat mesme? Po, një të parë për të një në kalamare, të një dhe në tepër, në shorja, pasaj tjetë si bavin një punë. Por që ke bërë një punë shumë të madhe dhe shumë të rëndësishme dhe që është investim jetë që është blerë një shtëpie. Po, e vërtet. Unë të falenderoj që bërë pjesë e programit. Falenderoj dhe ju.